Mbushen këtë tënë 77 vjet nga çlirimi i Shqipërisë prej pushtuesve nazifashist. Në nderim të kësaj dite, institucionet pushtet vendor dhe lokal në Korçë kanë kujtuar këtë datë. Në teatrin Anton Zakuçajupi është mbajtur një koncert nga Kur Lira me këngë patriotike. Në fjalën e rastit, nënkryetaria e bashkisë Benila Themeli ka shprehur mirënjohje në emër të bashkisë së Korçës për gjithë ata vajza e djem që dhanë jetën për çlirimin e vendit në lule të rinisë. Kryetaria e Këshillit Ana Verushi ka sjellë në vëmendje luftën dhe sakrificat që ka bërë populli shqiptar kundër armikëve të huaj. Ndërsa kryetari i Komitetit Veteranëve Tomora Sabella shprehet se duhet të përulemi me nder dhe respekt për dëshmorët e rënë. Më pas kanë vizituar Muzeun e Luftës.